të ndëruar qytetarë komunës Preshev. Jemi në konferencën për shtyp të Partisë Demokratike Shqiptare, e cila padyshim se për këtë kohë është në monitorimin e gjitha situatave aktuale dhe politike që janë në komunën Preshev, në regionin më gjerë, dhe pa të shimë se nga pozicioni opozitar jemi të autorizuar që të themi gjithë ato përrëgutësi që ndodhin në të kusha politike që në rrasojnë dhe provokojnë për çdo ditë. Në shumë interesante se për gjatë gjithë kohës menaxhimit në pushtetin vendor nga Partia Demokratike Shqiptare nuk ka ndodhur asë dhe një ditë i ndërprerjes transferit të rregull meritor nga buxheti republikan në buxhetin e komunës, që është për çdo muaj i rregull për brenda 12 muajve të vitit, dhe atë më datë 25 të muajit të rrjedhës flen transferi i rregull që i takon nga buxheti republikan, përkatësisht Ministria Financeve Komunës Preshev. Ka plot 12 ditë që ky transfer është ndërprerë dhe Komuna Preshev tani është në një handicap buxhetor i cili padyshim se do t'i kushtoj pushtetit lokal, do t'i kushtoj qytetarëve të Komunës Preshev. Jo vetëm kjo, asa dhe një dinar i bardh akoma nuk është transferuar nga buxheti miratuar i qeverisë serbe në përmjet trupit koordinus për investime kapitale në komunën e Preshevës që nuk janë pak më shumë se 110 milion dhe më dinar. Atëherë, kënë po kalojnë flot 6 muaj, gjetani është dashur spaku gjysma, nëse jo gjysma, spaku një e katër të këti bugjeti të thithet me investime të cilat janë në interes qytetarit komunës Preshevë. Por këj pushtet lokal nuk ka këtë synim. Synimi tyre dihet se është padyshim në suaza të një kontrabande, në një suaz absolutisht mashtruese për qytetarin dhe dalon shumë trumbetimet me realitetin që përzhvillohet sot në komunën e Preshevës. Këtë drejtim vlen të përmendet se buxheti komunës sot është jo më shumë se 50-55 milion dinar, edhe për kundër asaj se gjertani të hyra janë krijuar jo më pak se 270 milion dinar. To 270 milion dinar janë grumbulluar nga transferet që janë 32 milion për një muaj, dhe për to 5 muaj duhet ishin në buxhetin e komunës 160 milion dinar, 45 milion dinar janë transferuara nga buxheti vitit 2017 në vitin 2018, nga data 31 dhjetore vitit 2017 në 1 janar të vitit 2018, të vitit rrjedhës, madje dhe buxheti vetanak nga të ardhurat që hynë ose të hyrat që hynë në komunën e Preshevës prej tatimit në të ardhurat punëtorëve që janë të rregullta për çdo muaj, dhe tani tatimet të tjera që mbledh dhe faturon komuna Preshevës nuk mund të jenë më pak se 60 milion dinar për këtë kohë. Dhe këtë drejtim, kjo shumë prej 270 milion dinarve është harxuar, them kushtimisht, më shumë se 220 milion dinar pa adresë, pa investime absolutisht të qëndrueshme të shëndosha në interes qytetarit komunës Preshevë. Të janë jo më pak se 2 milion euro. Dhe në këtë fushë, për këto 5 muaj të kaluar, sa po kemi hynë muajin e 6, janë shpenzuar edhe 2 milion euro, kujtoj se janë dhënë ekskluzivisht në shërbime, sepse nuk kemi pa në teren, në teritorin e komunës Preshevës, zhvillimin e ndonjë projekti serios, i cili është nisur dhe po vazhdo me një dinamik shumë të madhe për të shpenzuar gjitha këto mjete që kanë qenë dhe janë në buxhetin e komunës. Unë kujtoj se për këtë rast mund të konstatojmë se gjitha këto
2 milion euro dietani për këto 5 muaj të kaluar i ka shpenzuar në shërbime. Shërbime të cilat janë në vazhdimësi të furnizimit me shtylla elektrike, të furnizimit me pllaka betoni, të vizatimit të vijave nëpër rrugët e territorit të komunës Preshev me material kryesisht gërtjere, që nuk ka më shumë se 10 ditë që këto vizatime kanë ndodhur dhe tani kanë filluar të shlyhen në përfundim. Janë kompani të zgjedhura nga Piroti, kur kemi kompani në Bujanoc, pa dyshim se është në kuadrë kompanis direksionis Bujanocit për zhvillim dhe ndërtim, që kanë këto makina dhe pa dyshim se do të kishin këty punën më mirë, por me gjitha te, gjitha ta servil që kanë ndihmuar procesin zgjedhor prej më largë, tani janë shumë aktual dhe aktiv në komunën e Preshevës. Pa dyshim se në të fush janë shpenzuar në shërbime të darkave të organizuara në për restoranet dhe lokale që janë mbështetës të alternativës për mashtrime dhe grupi qytetar, gjithashtu mashtrues, janë darka të cilat dhe dreka të dhëna gjenë në fillim të muajit Ramazanit, ndërsa në vazhdim për çdo natë organizohen iftare duke i përdorë natyrisht këto dhe këtë qëllime politike që nuk kanë ndodhur ndonjëherë. Që në kohën e Ramazanit, kur pa dyshim se është koha dhe momenti kohori i solidaritetit të plotë të njerëzve ndërmjet veti, tolerancës maksimale, ndërkohë i kthimit të qetësisë dhe miqësisë mes njerëzve, aq më shumë frustrohen nga ky krye mashtrues i alternativës për mashtrime, i cili shkon gjëra aq larg sa dhe përpiqet që shantazhoj bashkë me kryetarin e kuvendit në mënyrë që të ndërtojnë në imazhin e tyre duke i injoruar, duke i nënshmuar, duke i denigruar të tjerët rival politik. Po me gjitha te, unë kujtoj se qytetari është shumë i vetëdijshëm se këta, nësë të mendojnë që ata të ikin organet trupore dikujt i zhvendosin, ju ka ikur vetëm mendja tyre nga brendia Kafkës dhe kanë diku jashtë në periferi, të cilën mendjet tyre e përdorin dhe shfrytëzojnë të tjerët shumë pak vetë, dhe këtë fush konsideroj se të rast vlen të përmenden dhe shpenzimet në shërbimet që janë gjatë udhëtimeve zyrtare të tre protagonistëve kryesor në komunën e Preshevës, kryetarit komunës që për brenda kohës brellë e shkon në Gjermani, pasi më shumë kohën e kalon atje se sa në Preshev në kryet detyrës, dhe unë kujtoj se asnjëri prej tyre akoma nuk e kanë kuptuar se sa përgjegjësi kanë marrë për të udhëhequr komunën, por me kujtojnë se kjo është një prioritet, kujtojnë se kjo është një organizatë qeveritare e cila duhet të udhëhiqet, por ka më shumë se kjo. Është institucion publik dhe obligim dhe qytetarit që 24 orë brenda ditës duhet të jenë aktiv, duhet të jenë në punë, duhet të jenë në funksion. Udhëtime zyrtare të binomit kryetar kuvendit dhe zëvendës kryetar i komunës që nisën dhe shkojnë për të shuar nostalgjinë e tyre në Tiranë për brenda 2-3 ditë është pa ndonjë ftesë zyrtare të autoriteteve qeveritare apo edhe të niveleve më poshtë të administrimit në Republikën e Shqipërisë, duke zbarkuar të nostalgji dhe duke treguar se edhe përkundër se ishin shumë studentë të dobët që ndërkohë para mësimdhënësve tyre thonë se ne kemi mbërri më shumë se që kanë meritu përfundimisht të udhëheqin një komunë si njëri si tjetëri. Njëri kalën studimet bosh, tjetëri pa dyshim duke paguar provimet dhe në këtë drejtim duke marrë gjithmonë nota 1 në kryerjen e punës tij profesionale në detyrën e psikologit në shkollën fillore Selemi Allaçi në Rauvicë. Unë do të përmendja këtu se këta janë ndoshta konfertuesit më perfid mundshëm të një realiteti në mashtrim. Se këto nuk ka shumë dyshim se janë mashtruesit perfid si
njëri partneri koalicionit alternativa për mashtrime, por edhe grupi qytetar për mashtrime, që ndërkohë zgjedhin kuadro të papërgatitur përfundimisht dhe që nuk plotësojnë kushtet profesionale për kryerjen e detyrës. Dhe në këtë fush, drejtori i sapo emëruar me dekret të ministrit me emër të përcjellur në zarf, emëron 4 ndihmës drejtora që absolutisht për numrin e nxënësve dhe arsimtarëve që ka kjo shkollë është absolutisht e padomosdoshme. Dhe kjo të kujton partinë e fortë në Kosovë, që kishë një kryetar dhe gjithë të tjerët në kryetar, tu shkon parimi një drejtor dhe gjithë të tjerët janë ndihmës drejtora edhe për kundër asaj se nuk kanë këta një palë, as palë a dytë, basë asë shkallësit minimale për menaxhuar një sistem të adit edukimit dhe shkollimit mesëm në komunën e Preshevës. Drejtori në bibliotekën e qytetit Mehmet Jusufi punëson punëtor me dekret të kryemashtruesve, duke joshur apetitet politike si të njërit dhe palës tjetër, edhe pse janë funde krye jo profesional në bazë statutit bibliotekës Mehmet Jusufi. Dhe këtë fush, pa dyshim se janë duke joshur apetitet politike dhe më largë, ato apetitet të cilat i kanë premtuar brenda fushatës dhe pavarësisht profesionit dhe shkatsive tyre dhe sa do t'jenë të fekshëm në punën që e krynë, vendosin dhe punësojnë fillimisht me shqiptarët e kuvendit komunal, gati gjysma e tyre kanë zënë vendet e punës me kontrata pune pas një sistem konkursi, sa për të konfirmuar dhe për të vullosur ose për të shtrënguar aty akoma më shumë këtë pushtet lokal, duke e mbajtur me sponsorizime nga buxheti i komunës, nga buxheti dhe paratë e taksapaguesve dhe qytetarëve të komunës Preshev, në mënyrë që ata të mbijetojnë dhe lundrojnë në pushtetin vendor në komunën e Preshevës. Unë kujtoj se një gjë të tillë meriton jo vetëm këta. Nuk do të mbyllet procesi nëse arrin që edhe të 20 këshilltarët e kuvendit komunal të jenë të punësuar, pa dyshim se lista aty nuk do të mbyllet. Do të vazhdoj lista akoma më shumë e kërkesave tyre, por dhe kërkesave tjera që do t'i vinë, sepse se cili qytetar do të doj këtë histe, do të doj këtë pjesë, absolutisht që të jetë brenda një vend pune. Dhe këtu vije në shprehje të shpjegohet shkatësia tyre e konvertimit të një realitetit mirëfill në mashtrim, sepse kanë premtuar ndërtimin e fabrikave të numërtën dhe cilën do të punsohet të rinjë. Dhe tani, institucionet e pushtetit vendor në komunën e Preshevës i kanë konvertuar në fabrika të paqena, në fabrika të cilat pramarin punëtor në komunën e Preshevës dhe këtë fush, duke qenë se këto konvertime të mundshme janë absolutisht jo të qëndrushme, absolutisht jo të pranushme për qytetarin e komunës Preshev, por janë akoma më shumë të dëmshme. Sepse këto 1 milion e gjysëm deri në 2 milion euro që janë harxhuar për këto vetëm 4-5 muaj të kaluar, pa dyshim se është dashur të nisen në investime përmbajtësore në teritorin e komunës Preshevës dhe për hapjen e vendeve të reja të punës. Kjo nuk po ndodh, sepse buxheti i komunës Preshev është konvertuar në buxhet shërbimesh e jo investimesh kapitale. Në vend se të angazhohen kompanitë e vogla ndërtimore në komunën e Preshevës që punësojnë punëtor autokton në teritorin e komunës Preshev, angazhohen ndërmarrje ndërtimore nga vende më të larta, prej Leskoc dhe në Kragujevës, Novi Sad e Beograd. Dhe këtë fush, me pas një dyshim se as njëra nga këto ndërmarje nuk do të punësoj as edhe një punëtor ndërtimi në teritorin e komunës Preshev. Dhe ata,
Pa dyshim se kanë makinerinë e tyre, kanë punëtorët e tyre dhe kanë obligimet e tyre, por megjithatë një gjë e tillë nuk ka ndodhur kur në komunën e Preshevës. Dhe këtë drejtim, gjithë këto kompani të vogla dhe të mesme që janë ndërtimore, pa dyshim se kanë ngelur jashtë loje, jashtë funksionimi me pushtetin vendor, edhe për kundër atyre trumbetimeve se do të ngrisë kapacitetet e kompanive të vogla dhe të mesme, do të hapë vëndet e reja të punës, ka që do të hapen dhe në kompani të tjera të reja, ato akoma më shumë përbuzen, akoma më shumë lijen pasdore. Dhe në gjysmën e parë të vitit 2016, çdo kompani ndërtimore e vogël në tërë territorin e komunës Preshev ka numëruar jo më pak se 15-20 punëtorë që merreshin me ndërtime, me hapjet kanalizimeve, me ndërtimin e pllakave, shtrimin e rrugëve apo të ngjashme, dhe tani ato secila prej tyre ka të përgjysmuar numrin e punëtorëve. Dhe ky nuk është zhvillim ekonomik. Ky është denigrimi i zhvillimit të arritur ekonomik që në gjysmën e parë të vitit 2016 mbrapa. Dhe këtë drejtim konsideroj se ndërmarrjet të vogla po regjistrohen tani në një konkurs që do të jetë për zhvillimin e ndërmarrësisë së vogël dhe të mesme në mënyrë që të joshen akoma më shumë me para nga buxheti komunës aktivist dhe militant të dy subjekteve mashtruese politike që kanë ndërtuar një partneritet koalicioni me serbët. Atëherë konsideroj se akoma më shumë në administratën komunale është mbushur me praktikant, është mbushur me kuadro të reja të cilat me pas një dyshim se nuk kanë as karrika të mjaftueshme të ulim ose flasim zyre pune. Zyrja për zhvillim ekonomik akoma më shumë nuk është duke funksionuar. Gjithë ato trumbetime se do të kenë ekspert të fushave të ndryshme të cilët do të bëjnë pra një zhvillim të qëndrueshëm dhe do të thithin fonde edhe nga donatorë të tjerë, me pas një dyshim se nuk janë. Dhe këtë drejtim, në momentin kohor kur që të dy subjekte, sidomos Alternativa për Mashtrime, kanë brohoritur jo klientelizmit, jo militantizmit partijak, jo profesionalizmit të të ngjashme, ata këtë patën vetëm mashtrim. Sepse gjithë këto vende pune që po i hapin, pa dyshim se mbi baza partijake duke i ikur sistemit konkursit, sepse janë vetëdijshëm se elektori Partisë Demokratike Shqiptare, mbas edhe partive tjera politike opozitare, përmban një potencial kadrovik shumë qëndrueshëm që është i dëshmuar në kohë dhe në funksionim të pushtetit vendor më përpara, dhe këtë drejtim ata duhet lihen pasdore, sepse në sistemin e konkursit nuk do të mund të anashkalohen. Nga ana tjetër, është rrëmbetuar me të madhe që në këtë fush të mos përdoren kuadro me dy vende punës, dhe këtë drejtim, dhe ky është mashtrimi i radhës, dhe ky është mashtrimi i rëndë që ka ndodhur në këtë fush. Kryetari i kuvendit mbat dy vende punës, ndërkohë në vend se pliroi vendin e psikologut në shkollën fillore Selami Allaçi, cilin nuk është duke mund me e kry, po dhe të jetë i rregull, mos ketë detyrën e kryetarit kuvendit, është konfirmuar se ka marrë notën 1 dhe nuk ka përparuar asë një fëmijë më përpara. Gjithë këta fëmijë që janë në shkollë ka nevojë për këshillin pedagogik, i cili është absolutisht jashtë funksionit, dhe këtë drejtim të shkojë një psikolog, a psikologa e re, e cila është në gjendje të pritjes që të rënë në gjinë do t'a japin për ngritjen e kapaciteteve këtyre fëmijëve në këtë shkollë. Ndërkohë, akoma më tepër angazhojnë dhe kuadro me paushalle si inspektorin komunal të arsimit, i cili nuk është i zotit kryi detyrën që ka të një arsimtari lodhur, absolutisht lodhur matematike, dhe këtë drejtimi jepet dhe një detyrë e inspektorit duke trumbetuar dhe duke përdor ato shkatësit e ti manovruese, shkatësit e ti maltretuese për të larguar drejtora nga pozicioni në mënyrë që t'i binë drejtorat nga klientelizmi partijak, duke u përpjekur që ti zdenë zotë kësaj pune, kur nuk plotësën asë një kusht që të heqës e të kry punën e inspektorit komunal
të komunës Arsimit, dhe gjithë këto trumbetime, pa dyshim se të binë në pozicionin që të thuash mashtrues. Dhe mashtrimet nuk po ndalen, nuk kanë fund. Prokurimet publike të fundit të këti viti që ishin, nuk është përzgjedhur akoma asnjë kompani vendore e cila do të udhëhiqte ndonjë investim në komunën e Preshevës dhe do të prynte me përpikri dhe me përkushtimin më të madh, por zakonisht kompanitë të cilat janë të distancuara nga Preshevë për kilometra, kilometra dhe qindra kilometra nga më larg, edhe në këtë rast gjithë kompanitë vendore të lëna pasdore, edhe nëse është zgjedhur një prej tyre, është zgjedhur një kompani autotransportuese e cila merr projekte në vlerën prej jo më pak se 1.500.000 euro. Dhe këtë fush, një kompani autotransportuese t'i konkuroj dhe të mos duken fare kompaninë ndërtimore të cilat janë numerike brenda teritorit komunës Preshevë dhe të afta, të shkafta, pa dyshim se dhe me numër kontorëve nga komuna Preshevës, kjo me pa dyshim se nuk i kontribon në asnjë mënyrë zhvillimit ekonomik, sepse zhvillim ekonomik nuk ka brina. Zhvillim ekonomik ndodh edhe me angazhimet sezonale të kontorëve brenda teritorit komunës Preshevë. Po me gjitha te, duke qenë se kryetari komunës brend dhe frekventon në teritorin e komunës për çdo ditë me një BMW me targa të Gjermanisë, në një mënyrë stimulon të rinë tanë që të nisen drejt vendeve treta të Europës perëndimore për të arritur BMW që nuk i ka arritur në Gjermani, por i ka arritur brenda kësaj pa kohë që ka qenë në udhëheqje të pushtetit vendor dhe me këto sisteme tenderimi të cilat janë absolutisht të pamatshme, absolutisht janë të paqëndrueshme. Neve kemi shkarkuar nga interneti dhe tenderat e këtyre tre shkollave, jemi në studime sipër dhe është shumë interesante, sa është interesante dhe shumë e dhimbshme. Po besoj brenda javës ose djerë në fund javës do të kemi edhe konferencën e radhës për shtyp dhe për media, ku në mënyrë të specifikuar do të përmendim dhe do t'i tregojmë gjitha këto mavrëzime të cilat janë planifikuar në këto tre shkolla. Dhe këtë drejtim, konsiderojmë se gradualisht do të zgjerrim në pah mashtrimet dhe super mashtrimet e dy kryemashtruesve në pushtetin vendor që krijoi një binom i cili do të transformohet. Do të transformohet sepse në këtë fush, ky është pushteti lokal, ndoshta më i keqi, më denigruesi në historinë e Preshevës. Dhe këtë fush, përfton nga rasti që të ftoj gjithë qytetarët me ngjendritur, gjithë intelektualet, biznesmenët, tregtarët, studentët, bujqit, shqiptarët, dhe gjitha shtresat e popullsisë në teritorin e komunës Preshevë që të thrasin vetdijen e tyre, të thrasin dhe të brorasin me një zë, duam çlirimin e Preshevës. Duam çlirimin e Preshevës nga këta oligarë, fillimisht që i kemi të instaluar, pa dyshim me super mashtrimet që kanë bë brenda periudës kohore të zgjedhjeve të fundit që ishin, dhe këtë fush, konsideroj se ky çlirimi i Preshevës do në akoma më shumë punë. Do në akoma më shumë punë, sepse në situatat politike që jemi në region, dhe po i ofrohemi zgjidhjes përfundimtare statutit dhe statusit të Republikës Kosovës që do të një qeveria serbe, për pjekje të vazhdushme që kjo qeveri me këtë prezident që është në base super mashtruesi i gjitha kohërave në Serbi, duhet të ofroj shqiptarve në komunat Preshevë, Bojanos dhe Medvejt, po aqë sa kërkon për sërbët në Republikën e Kosovës. Dhe në këtë fush, ftesat i bëjmë edhe leadershipit në Republikën e Kosovës, që janë drejt për drejt kyqur në këtë sistem përfundimit bisedimeve, që të mos harojnë shqiptarët e Luginës Preshevës, po aqë sa ka të drejt, Serbia të kërkoj një shkallë më të zgjeruar drejtave të sërbëve në Kosovë, po të njëjtën të drejtë kanë dhe shqiptarët në Republikën e Kosovës, autoritetet qeveritare të kërkojnë për shqiptarët e Luginës Preshevës. Është absolutisht e papranueshme dhe e pa ideueshme
që të ekzistojnë standarde të ndryshme të pakicave kombëtare brenda dy shteteve fqinj, si që është Republika Kosovës dhe Republika Serbisë. Që sërbët në Republikën e Kosovës të gëzojnë një shkallë shumë të lartë madhërie drejtave tyre, dhe në këtë fush, shqiptarët e Luginës Preshevës të vetëknaqen me vetëm të qenurit pushtet dhe kaq të mbaroj odisiatë atyre. Jo, nuk do të mbaroj këtu. Prandaj, në këtë fush, duhet të jemi shumë sigurt në këtë proces i cili është i rëndësishëm dhe shumë historik, dhe konsiderojmë se leadershipi në Kosovë, besoj se dhe para disa ditësh ka marrë mesazhin që në këtë fush, pa dyshim të kërkoj dhe të vendoset fillimisht njohja reciproke ose njohja e pakusht e Republikës Kosovës nga anë e Serbisë, dhe pastaj të hapen temat e bisedimeve ndërmjet dy vendeve fqinj, por të barabartën në kryezën e bisedimeve për të shqyrtu dhe arrit shkallë të barabartë të drejtave të pakicave me të njëjtin standard si për Serbët në Republikën e Kosovës, por dhe Shqiptarët në Luginën e Preshevës. Dhe me këtë konsideroj se do të arrijet një status më i përsosur i bisedimeve në tryezën që sponsorizohet nga Brukseli zyrtar i vetë autoriteteve të Republikës së Kosovës. Faleminderit. Zotë Mëstova, kam një pytje, në fillimisht jo përmendat që blokimi llogarisë komunës është një për momenti që e lansut, por me gjithat ne si ekip konsultuam shërbime e financeve në administratën komunale, ata deklarojnë se nuk është kjo blokad, nuk është vetëm se në komunën Preshevës, por është edhe në komunën tjera si rezultat i disa ndryshinave në aspektin e pagesave të fakturave. Në administratën komunale komunës Preshevë është instaluar një sistem totalitar neokomunist, ku punëtorët e administratës komunale, drejtorët e institucionit brenda administratës komunale janë të shtrënguar të flasin lirshëm, janë të shtrënguar të deklarohen lirshëm, sepse ky i njëjti program që është i regjistrimit në regjistrin qendror të pagesave dhe faturave në nivel të gjithë qeverisë ka qenë më parë i zbatushëm, që nga viti 2011-2012 ka qenë i zbatushëm, por një emërtim absolutisht tjetër, është një software i cili regjistron faturat të cilat arrijnë ose situatën nga punëkryesit në territorin e komunës Preshevë, ata që kryejnë punë, ata që marrin shërbime apo të ngjashme, dhe çdo faturë të regjistruar pa dyshim se me obligim komunën që të paguaj brenda fatit pas në ditësh. Dhe momenti kohor që atë nuk të paguan, pa dyshim se bë kujdesi maksimal Ministria Financeve që ndaloj transferin, sepse dyshon në matrapas glëk, dyshon në korupcion, dyshon në gjera të kia, sepse me këtë sistem monitorohet i tërë sistemi i pageseve që ka qenë dhe i monitoruar. Me pas një dyshim se ka qenë i monitoruar, por ky software është luajtur ndryshe. Dhe tani, kur në nivel ekspertësh, në nivel të profesionistësh, që i ka pru alternativa për mashtrime këtu, ka bërë dhe mashtrimi më të madh qytetarëve të komunës Preshevë, që nuk janë në gjendje që të menaxhojnë këtë situatë dhe të binë në situatë komunën e Preshevës të mungesë të mjeteve meritore që ka që duhet vinë për qeverisë, sepse këto janë nga gjithë tatimet me vlerë të shtuar dhe tatimet republikane që mblidhen dhe i takojnë Preshevës. Ju vetëm këtë transfer të rrotë 2 milion dinar në muaj. Unë kujtoj se 2 fish apo dhe 3 fish i më shumë i takojnë Preshevës, për ato i mbeten Beogradit zyrtar, si të ndodhë edhe me komunët e tjera, por është një sistem i centralizuar. Ndërko, kujtoj se në këtë rast është fund e krye një sistem i instaluar i cili është edhe i blokuar hermetikisht, kur në çdo derë të komunës, në çdo korridor qasje duhet me kartel dhe me qels elektronik të hapen dyrt, në vend se digitalizohet vërtet shërbimet administratës komunale, ato digitalizohen për të keqë, për të hermetikuar administratën komunale në komunën e Preshevës. Në këtë fush
Konsideroj se as njën nga zyrtarët dhe punëtorët të administratës komunale nuk guxojnë të shprehen lirshëm sepse do t'i qasen me njëherë komisionit disiplinor të cilin e ka ngrit veç për autoritetin që kemi në kryetarin e Partisë Demokratike Shqiptare dhe presionin i enorm që ka ndodhur ndaj tij për fjalë të lirë, për konferencë shtypi dhe për çështje politike. Ka mbaruar epoka e komunizmit dhe ftoj gjithë punëtorët e administratës komunale të mos bien prej këtij provokimi dhe të mos frikohen për asnjë çast, sepse misioni i tyre është shumë i shkurtër. Absolutisht shumë i shkurtër.